Edhe mos me konë gjendje unë me agjërue, më vjen keq pi Zotit. U bon afër 70 Ramazona. Ramazoni asnjëherë s'ma ka dobësue trupin, s'ka pësu kurgjo. Osht çudi e madhe që në pikë të verës, rrallë herë me më shku mendja me pi ujë. Edhe kalova çdo Ramazan tu agjërua. Secili ma lehtë se soqi. Unë i ma edhe ka tri ditë çdo muj. Rrallë ditët të bardha. Rrallë herë me pas rast, ja dy muj, marrë me t'ja dy vjetë, si mos t'i këmajtë. Ka ja dy muj. Këto gjashtë ditë që i marrë një pas mas Ramazonit, ato me zor pres, e po lexoj diku që shumë mirë ato ditët, m'i ngjit me këto ditët të Ramazonit, tri edhe ato gjashta, m'i bo tamam. Disa herë kom majtë ato edhe veç a veç. Ramazon s'e kom përshtu asnjëherë me majtë. Lezetin që kom n'jetë, kur e di që Pejgamberi a.s. Allah më dha së me gjithë, Daudi a.s. ke? Ai majti një ditë, por një ditë jo. Unë e maj në muj tri ditë, ose gjashtë ditë, ose muj Ramazonit që Zoti na ka dhonë obligim për ata që i marrë. Ramazoni asnjëherë s'ma ka dobësue trupin, s'ka pësu kurgjo. Osht çudi e madhe që në pikë të verës, qershor e korrik, rrallë herë me më shku mendja me pi ujë. Rrallë herë me më shku mendja. Asnjëherë s'e kom ni as teqtin, As ushqimin më ngronën e madhe, asnjëherë që jo që jo. Ma lehtë se me agjërue, s'ma merr një që ka diçka. Edhe qaq forcon Zoti, sa që njeri nuk e beson. Raste konkret. Po frigohet në njës, unë s'un ma, s'un boj. Një dhondër, Ramadani. E një në e bile. Edhe po i thom atij s'është e mujtme, pa ja nisë me thonë që është suna. Masi i nisi ma gjurë disa ditët, më së dhejna, vallaj tha, shumë kollaj e letë. Jo, shumë konkrete. Se për një natë ai, burri motër dhondri. Me agjërua, Zoti jep aq sa duje. Krejt e di që Allah na jep për ditë sa duje. Për në Ramazan, për një na ka dhonë 10. Po për një dhe 700 po na jep. Edhe mos me konë gjendje unë me agjërue, më vjen keq pi Zotit. Tu më falë mirë, shnosh, me krejt sendet, me krejt gjymtyrët, me çdo gjë që nuk shitet me pare. Me agjërue është e rendit gjithkush. Boj unë për veti thjesht përjashtim për ata sheqerit, që e vrej e shoh se kom raste konkrete, që aty një pengon, po është i puna. Pa ti ja ka lehtësu Zoti me një onë. Se ka njerëz që qajnë për me agjëru. Unë e kom pas shoqën, mas o qërkim më bitë, gjatë 2-3 vjetë, e qështu më vjen keq, po as gjysë ditë s'unë e bon ka i ka njerë, edhe më kom thënë, mos u lot, me lot vetë vetën, se ma zi për s'mu, për edhe në tjera. Për tjerët njerëz, që jo manë e s'manë, e nuk dojnë, Nuk ka të me thonë, jo mjeku, je smu. Mu mush me më thonë, ti i ki edhe 7 smuje. Që jonë të mushëm dhe se Zoti i qonë, të li pjesë për stupit. Po, ai të forcon, kur e ki me dhe zemër, kur e ki rendin. Sikur çdo punë gj'i hapët e gj'i çilët, gj'i çilët, menjëherë Zoti e çil ato. Hiç s'e bësh mend ka hesish, ka shkosh, kur e shohësh, veç je diku, shumë mirë dhe shumë pastër. Ramazan agjëroni të gjithët, edhe të rijtë, edhe ata që janë pleq. Qoftë që dokush bash është smund, Zoti e di sa është i smund. E për pak smuje, mos u lodhni. Agjërone se Zoti shpërblen aq sa doje. Pa mas, e kur on pa mas, atë s'ka kush forcë që i matën ma shumë. Zoti inshallah na shpërblen për ato që agjërojmë dhe punë të mira që i bëjmë. Dhe për ata që nuk bëjnë fitne me shoqi shoqin. Ai inshallah na ndihmon me të mirë e na inshallah bona njerëz të edukuam, të shkolluat, të aftë, mos me ngacmu shoqi shoqin, mos me ngacmu, mos me ngacmu pa nevojë, mos me bo gjona të këqija, se në tokë Zoti na ka krijua, në vend ti na ka bo neve, si me konë afër zavendshme të Zotit, për me punue me rrugë me drejt, sikur që po delësh në autostradë, po të është shumë mirë. Ata njerëzit e kanë bo edhe shenjën sa me hecë, po ti e teprosh. Kur e teprosh, çdo gjë bëhet, çdo dëm bëhet, këto duhet t'i dim gjithët na, dhe të marrim masa me shoqi shoqin. Edhe si Kosovë që jemi, është rend krejt m'u bashkue. Krejt me konë një, edhe krejt me konë me të vërtet me gjithë zemër. E jo, unë e di, unë e boj, unë e foli. Krejt kanjëherë u provuam na krejt, sikur gjithkushi, sikur gjithkundi, ti çdo mjeshtër, krejt kur të bashkohen, mrrijnë diçka, afrojnë diçka, bijën diçka. E por unë merr ty në punë e qita tjetrin, merr ato, bon ato, atëherë çfarë po Kosovë po ndreqim, edhe çfarë njerëz po ndreqim, edhe ko po ndreqim. Po mos ta bojmë veten qasisoj, e të bashkuam gjithmonë ma, ma të mirë, ma të butë, edhe ma me respekt e me rend. Edhe ma të fort, e ma të fort, e ma të fort.